Kur kanë mbetur më pak se 4 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve vendore të 8 majit, përfaqësia ndërkombëtare sjell grupin e parë të vlerësimit për këtë proces. Ashtu siç ka ndodhur edhe më parë zgjedhjeve vendore, do të ndiqen hap pas hapi edhe nga përfaqësia ndërkombëtare. Pas marrjes së ftesës për të vëzhguar zgjedhjet qeverisjes vendore në Shqipëri, të planifikuara më 8 maj 2011, ODIHR do të dërgojë në vend një mision për vlerësimin e nevojave nga data 17 deri më 21 janar. Mësohet se synimi i misionit është të vlerësojë mjediset parazgjedhore dhe përgatitjet për zgjedhjet. Gjithashtu mësohet se ODIHR mund të rekomandojë nëse është e nevojshme një veprimtari të saj lidhur me zgjedhjet vendore dhe nëse po, në çfarë lloj veprimtarie do të përfshihet. ODIHR do të publikojë raportin me gjetjet dhe rekomandimet e tij pa kohë pas përfundimit të misionit, ndërkohë mësohet se antarët e misionit të vlerësimit të nevojave do të takohen me përfaqësues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ministrisë së Brendshme, Këshillit Kombëtar të Radio dhe Televizionit, si dhe me përfaqësues të partive politike, medias, shoqërisë civile dhe bashkësisë ndërkombëtare.